Duke folur të mërkurën gjatë seancës së informimit për Covidin në shtëpinë e bardhë, drejtoria e qendrave për parandalimin dhe kontrollin e sëmundjeve, Rochelle Walensky, tha se rastet po rriten në radhët e të rinjve, ndërsa në vend po mbizotërojnë variantet e tjera të koronavirusit. Across the country, we are hearing reports of clusters of cases associated with daycare centers and youth sports. Në mbar vendin kemi njoftime për vatra rastesh të lidhura me qendrat e kujdesit për fëmijët dhe të sporteve për të rinjtë. Spitalet po shohin gjithnjë më shumë të rinj në moshë madhore, persona në të 30-tat dhe të 40-tat që shtrohen me sëmundje të rëndë. Të dhëna sugjerojnë se këto po ndodhin ndërsa shohim gjithnjë më shumë bizotërimin e varianteve të SARS-CoV-2 me 52 distrikte që raportojnë tashmë raste shqetësuese variantesh, tha zonja Walensky. Varianti shumë gjitës B.1.1.7 i pati fillimet në Britani. Është varianti më i pranishëm në Shtetet e Bashkuara dhe ka rezultuar më i transmetueshëm dhe më ngjitës mes amerikanëve të rinj. In areas of substantial or high community transmission. Në fushat me transmetim domethënës ose të lartë në komunitet, udhëzimet e CDC sugjerojnë në veçanti të mos zhvillohen sporte të rinjve që nuk bëhen përjashta dhe për të cilat nuk mund të ruhet distanca prej të paktën 2 metrash. Po kështu duhen shmangur edhe aktivitetet e mëdha, tha zonja Walensky. Administrata Biden gjithashtu tha të mërkurën se qeveria federale po zgjeron qasjen tek vaksinimi për të gjitha qendrat komunitare. That we are expanding our community health center vaccine program. Po zgjerojmë programin e vaksinimit në komunitet, në mënyrë që rreth 1400 qendra shëndetësore komunitare të regjistrohen për të filluar vaksinimin e pacientëve të tyre. Shumë qendra shëndetësore komunitare ndodhen në komunitete në disavantazh dhe u shërbejnë pacientëve që janë përgjithsisht pa siguracion shëndetësor ose me siguracion të dobët, thot Zoti Slavet. Shtetet e Bashkuara udhëheqin botën me mbi 30.9 milion raste të konfirmuara dhe mbi 559 mijë vdekje të konfirmuara, sipas të dhënave të Qendrës për Koronavirusin të Universitetit Johns Hopkins. Deri më tani, programi i vaksinimit i është përmbajtur programit. Mbi 108 milion amerikanë kanë marrë të paktën një dozë të vaksinës.